Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni fryërje dhe bark të fort, hiq një dorë nga këto nëntushqime dhe jasi ta kuroni. Një pre situatave më të sikleqme është të ndjesh barkun të fryrë, por për fatë të keqë kjo është një gjë e përhapur dhe si do mos të këfemrat. Këtu do të gjeni një list me ushqimet të cilat munden të shkaktojnë fryërje. Uj me gaz, e vërteta është dhe gjdo pje me gaz munde që të shkaktoj ëndje të përkoshme të barkut. Ushqime dietike, kylloj ushqimi është i mirë për njërzit me diabet, por për ata që përpichën të humbasti në pesh, nuk janë më të vërtet opcioni më i mirë pasi shumica për tyre përmbajnë dy her më shumë indyrë dhe shumë mëmbëlsues më artificial të cilët munden të shkaktojnë fryërje të barkut. Qamqa kur për typin përfundojmë duke gëtitur ajrin që shkakton rritje në gazit në stomak duke shkaktuar presion dhe stikletë, kokoshka, kjo ushqim shkakton ëndja abdominale, nështë të konstumohet me krypë të mjaftueshme, sepse në realitet kokoshka është e pasur me fibra, gjë që shumë e mirë për ata të cilë duan të humbasin në peshë. Shkopin të drithrave, Jo të gjithë shkopin të e lëndojnë trupin tonë, në të vërtet të vetëm ato që përmbajnë përbërës bërës të jo naturalë, si që janë sheqeri përmbysur ose mbërësuesit si sakarina dhe sorbitoli ëmbëlsues, të gjitha produkte të cilat përmbajnë sukraloz, saharin, sorbitol, matitol dhe maltitol si ëmbëlsues munden që të shkaktojnë ëndje të barkut pas të ato kërkojnë të ndosti shtes në stomak për tretje, duke prodhuar gaz për shkak të fermentimit bakterial, qumshti dhe derivatet ëndja barkut në lidhe me konsumin e qumshti dhe derivatet e ti, ndodhë vetëm kur ka një intolerancë laktoze. Misër, për shkak të përqindis të lartë të njështë pranishme në misër, ky është një nga ushime i cili mundet të shkaktoj ëndje të barkut. Brokoli Ky është një ushqim i preferuar në dieta, megjithatë, duke qenë i pasur me hekur dhe proteina, mundë që të shkaktoj gazdrat të cilët përfundojnë dhe qojnë në fryërje në barkut. Ndjeni të fryër, atëherë shmangni këto pje në mëngjes. Si pas të ekspertëve është rëndësishme që të shmangni këto katër pje në mëngjes pas një mundën që të shkaktojnë fryrje. Lëngët e frutave me sheqer të lartë, kafeja me plotëqumështë, pjet me proteina plurë dhe pjet energjike, janë ato të cila duhet të shmangni në mëngjes. Lëngje frutash me përmbajtje të lartë sheqeri Lëngje të frutave me përmbajtje të lartë sheqeri edhe pse në duke freskuese, munden që të kontribojnë në fryerin e barku të ikë disa njërës. Këto lëngje shpesh përmbajnë nivellet të lartë të fruktozës në sheqer naturali cili gjendët në fruta, kafe me plotë qumësht, Qumshti i plot i cili përdoret zakonisht në kafe përmban laktoz, një sheqer i cili mund dhe të jeti vështirë për të tretur për nga disa njërës. Një toleranca ndaj laktozës mund që të qoj në fryërje. Disa njërës janë të ndjeshë mos të intolerant ndaj këtyre aditiveve të tjës të produktet e qumshtit, sheqeri rafinuar ose mbëllstuesit dhe aromat artificiale është e mundur që ju të përkisto një tuaj duke shtuar për bërës ndaj të cilëve, jeni të ndjeshëm pa e kuptuar. Pije me plurë proteinash Plurë i proteinave është një suplement popullor për ndërtimin dhe rikuperimin e muskujve. Në njëherë mund të shëqërojt me fryëri në disa individ. Këto fryëri mund të në gjithashtu të shkaktohen nga disa faktorë, duke përfshirë pranin e disa aditivëve, laktozës ose allergenëve në disa plura proteinash. Pije energjike Pijet energjike të njohura për efektet e tyre stimuluese dhe përmbajtën e kafeinës mundën që të kontribojnë në fryërjen e barku të këtë disa njërës. Këto pije shpesh përmbajnë nivellet të larta shqeqeri mbërësues artificial dhe karbonacion, të cilët munden të qojnë në rritjen e formimit të gazit dhe fryërje. E keni pëtur ndo njëherë vetën se qfar ju bënd të ndjeni të fryrë, përvoja me fryërjen mund të jetë ndryshme për të gjithë. Mund të ndodhë që të keni një ndjesi, ngopjeje pas të i keni ngrën, ose barku juaj mund të jeti tensionuarë shumë kanë edhe fryërje cila mund të jetë e ndërsa të tjerët zgjojnë të fryrë, a që mund t'ju befastoj është të ndërsa fryërja shpesh duke që gazdi të e për të lumëtime të regojnë, se kënë nuk është rasti vetëm. Qfar e shkakton fryërjen? Për shkak se fryërja e barkut nuk është e njëjtë për të gjithë, mos prisni që edhe shkache të jenë të njëjta për të gjithë. Ajo që shkakton fryërin e barku të kënjë person mundë që të mos tjetë për dikë tjetër dhe për këtë arsye këtu ne do t'ju tregojmë disa nga fajtorët më kryesorë. Gëltitja ajrit ose përtypja e qanë qakëzit gjatë bisedave ose gjatë ngrënjes. Konsumimi i ushimeve të cilat prodhojnë gazra. Ha një shumë shpejt duke quar në përtypje të dobë dhe gëltitje me shumë ajer. Ngronja e te nëse kalon shumë konë në përmjet vakteve, ne priremi të ham tepër. për. Madhëstia e vaktit në lidhje me madhëstin e barkut. Nëse keni një bark të vogël do të ri, vini re, se a i zgjerojt më shumë kur hani sasit të më dha. Tretje hipotonike, si zbrazja nga dalë e stomakut, ose eliminimi i ushqimit të nga dalë Ndryshimi në djetë, të tila si ngrënja e shumë ushimeve të pasura me fibra, mos balancimi në bakteret e zorëve, stresi, cili mundet të ngadalsojt tretjen tuaj. Mirë po kur fryrja e barkut është normale. Studimet kanë të reguar se, kur një person me satar prodhon 0.6 dhe 1.8 litra gaz në ditë dhe nëse nuk e kuptojnë këtë, Për shumë njërës, kalimi i gazit për mes traktit tretës nuk shkakton simptoma dhe është një shenjë e një zore të shëndechme, por të tjerët përjetojnë fryrje të pakënçme dhe gazdra, nëse kjo ju t'ingëllon e njohur, Gja e parë që duhet të bëni është të bisedoni me mjekun tuaj për të përjetuar ndo një shkak serios dhe themelor si sindroma e zorës të si irrituar, së mundja inflamatore e zorëve dhe kapsloku. Mirë për këtu do t'ju njohim dhe me disa kërshilla se si ju të shmangë një fryërjën e barkut. Hanin nga dalë dhe përtyp një mirë ushimin. Sa më mirë të përtyp një ushimin, aq më më efikasitet do t'atret një atë duke lënë më pak në stomak për fermentim. Rrit një gradualisht fibrat. Nëse dëshironi të filoni të hani më shumë fibra është rëndësishme, të mos moshtoni shumë në të njëjtën një kohë duke qënë që zdo rëtuaj ja të mësojnë me fibrat. Shmangni të flisni me gojën plot pas të i do të gëltisni më shumë ajer. Shmangni pje të gazuara në kohën e vaktit. Mundoni të mësani kur jeni të stresuar ose me nëzitim, pas të i mundet të ndërry në tretje për shkak të lidjes truzor. Për typ një gjengjefil të freskët ose të tharë, ose pjeni si qaj se pse Në zbrazin e stomakut, për një disa fara organike të koprës pas një vakti. Kopra është një trajtim tradicional për fryërin dhe dispepsi. Ushtrimi për son, funksionin e sistemi të tretjes. Shmagnus dhe zvogëlon një alkolin pas një mund të iritoj, zorë dhe të dehidratoj duke quar në kapslëk. Njërë po duhet të dini se këto receta nuk kanë përqëllim të zëvëndësojnë i lachet e përshkruar nga mjeku nëse doni të dëgjoni video tona, që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin deri që e patë video në ton, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, falimin derit.